Pse na tutet, pse na tutet krejt katuni që të unë nuk po muj me besu. Po tutet është amin se ke punua për me të tut. Për me pas autoritet në katon se shqiptarin pa e ne stëpc për toke, kur nuk ta di vlerën. A e ke pa që janë si mi, frt, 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 duhet me hi daja, kling, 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 me ta shtri për toke, që atëherë që në kom, të nga tjeta. Ama dhe që pa vjen mu hamdi që që di po vjen. Me qu kejt katunit me ja prej malin e mos me kucu kërkush me dal me na thon pse po ma pret malin, veç na cara, a nuk e di. O Qamil, pas je burrë, se me të hongër në dhëmë shqiptari, vjen të shtëpia thot a e ki nanën kësaj de. Unë e pa të kallzoj a ditë kesh të e pre, a di që e kem të e pre malin e Fazlis. Bash. Erë Fazlia për e me, mu dhem sa i smu pi zeme, kërë më ka pa unë e lisit të më shue, ting, ting, veç o zverë një herë, dhe thashen shej zemra, veç, qysh ja bone? Ja, ja, a dhe të, ku e na kon të ja prej malin kamerit. Po? Kamerit që kem të ja prej malin, a ka po, ko hi kamerit na ka po të ja prej malin, veç ja ku bo një herë me sy kështu. Uf, dy lefterin Edhe ta. veç ka duel shu kom si të mi gjiri, u sale. O bre, unë jam krenar që na tutëm me vlla se kem punue, kem Që të, ka dalë pak, që të e kemi kufinin e Serbisë, të të me pas kujdes. Kufini i Serbisë është edhe 2 km tu mali i Fazlis, kej qarë bungë e kje. Pa thua. Po pasha zotin. Ku na pja prej malit sat, ta zonë. Unë po thom ngam, mas pari pe i rëzojmë lisat, pe i shtrim mirë si sardina, vring, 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 e te thirrëm smali me traktor, Po, eksakt. nja 4.000 euro pi bëjshin qëta mal. Pa thua. Po vallahi 4.000 euro pe bëjshin. Hajde. E, një lëtë. Që keni këtë shavida? Vallahi, që e dolëm pak me shetit. O, u ladha një mirë. Fy s'fy, marrë be djem e prej mal. Pa di çfarë domi një të shkaktu be djem. Po. Ekosistemit ekologjik një të shkaktu dam. Po. Të cofë për dit, delfinat, tre peshkaqena, tri balena e met këtë ndetin, e, të shkaktu domi i ju, domi i ju. Pasha shpirtin e nonës Që e lesh shpirtin e nonës. Ti je kriminal be djal, ti duhet me shku në gjysë të hallë. Çfarë domi bojmë unë me këtë shokun tem nëse e prejmë një lesë që kjo ekologjia, çka po thu diçka? Një lesë mi prej djem. Po. Se një lesë është në gjendje kur ka shi me i thithë dhe 100 litra ujë në metër katror. Qashtu, Jo vallahi. 1000, 2000, 5000, Qashtu. 10000 lisa mi prej, s'ka tresh në djem. Jam të coftë delfinat. Varreza masive Pasha delfina zotin, aty po. Kur delfin nuk më po me sy as det, unë nuk më kon kur. She dhe ti she, ti mal she. Qash be. Tjetra, Balin. Po. tri balena në met këtë detin në qenë, bre. Po balenat janë ato që kthejnë delfinat. Molli, um ka marrë me po këtu le leka, dallëndysha. Ujë që t'jam të i, Wallahi, na shta pe ka prejt mos flasëm, arush se kun hic, Po, kun pe hic. fjore vallahi. Prej mali bre djem. Zotni shumë marë, veç pak. A bën të bëjnë një zgjidhje, na e na dol me prej një lesë të mu nxe pak, se u mërdhim. Po, sha, zotin, se na nuk Që emnat, bojna. emnat, emnat, emnat. O, Allah hile be mos Emnat. ti. A mujna? Bol, Allah, bol, emnat. A ka mos i bile? Po, leje. Hashem emrin e kam. Mbjanin? Thoqi. Ti? Fatmir Sediu. A i korë për bënja? Jo, pre, po që ashtu pe lyp puna. Emrin e vërtet. Ë, Hajde. Më fal Allah hile. Hajde. Qarë bungu. Po, unë jam shkuaza. Shkuaz limani ke. Po. Djem. Qyre ti, zotni Qyre. shumë marë, a bën veç pak. A të bëjmë një zgjidhje, s'na ke post, kemi po, ti shko udhëtone, a, ba. Jo s'pi bojnë, as na ke po, po ju posh. E, a di Shko qysh, edhe zotni djem. shumë marë, qysh e ki emrin, po më intereson. Une? Po. Bilaz. Ilaz, a pi gro për para, a për mas, nuk e po kur gjë as onash, as për mas grahi, Ilaz, moshe Aty gas, në kthesë një banesë, pos leviqe sa t'ke hez, Po. ose zëve o mërtez. Hec. A s'po limi prej të skjeve ju? Shqiptor, ba? Hamdel, shu. Qa po thu? Qa po thu? Hajt, hajt, hin, hin, ta mojt, hin. E, çka? Hajt, hin, hin, hin. O vallahi, Hajde. kur një cëngë s'ta lo për i los. Ku a moli shki? Ku dush, Që, ku që moli? tu, hin, hin, hajt, hin, hin, po s'ta man, hic. Hajde. E, s'bëj me thënë. Hec. E, Qamil, se më se merr ti noti, ha? Që thanë mal shkive. Po ta moj kamën hepi pare se mos ka naj minë. U pre mal shkive? Po, po. Jebe nuk ka që me pas Hajde, punë bre, me shkije, e, bre. Pa, pa, Qamil. pa. Ha. Gjithje dhje qështu. Po s'drije po hypi, a po A du je shkije, patriot, po po? hypi, po. Ani ka dalit pak se ka mina. Pret veç pak, hypi pare. O, Qamil. Ti, më Qamil. Hajde be, ka tre thësi. A, be, kush i jem plase. Dy, tre, O, e, O, ka po, gjithë Qamil. A, bre, Qamil. Rry po bje mina amonit këf. Hajde, ama Kontrollo dore. mirë terrenin për mina. S'ka mina, hajde. Ama A me dore. janë gjitha, këshyrë mirë, be, mos ka mina. Ka po e ki tërë. Veç pak. Gjuje sa ki tine, gjuje. Ama dore. Qamil, ma ndjere. Dorë. Ja, Qamil, ti be. Qamil, mom. Ka dole, Qamil. Mom, come here. Come here, son, go. Për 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 Ruj se ka mina. A mes më shej, hamde. Po, që vallahi. Sa duesh. Ja, ja. Izvini, imam periku. Magija u pištu mater. Nije dobro. A, në rregull. Kako bre? Që lepetum. A pizdali vam mater. Ej bre, montaža! Sunce vam žarko vam jebem. Vrati se bre na realnost, pizdali ti mater šiptarsku. I dini ta shije fora, si një shofore. Jebem vam montažu vam jebe. Mi smo komšija ovdje. Komšije, je. Ovdje. I kaj radite šumu? Ja i... Moj koleg kaže da idemo u Srbiju. Kako, si- šta, ko on? Ne, Brka. bo, be, boga mi ne, Šta kažeš pa unë, o qa me, a e pranue. A te ti? A, unë ka 30 vetë si gjoja që. O laže. Šta kažeš ti da Pa kaj sa radite šumu? zotin kjo Žiga mshine. majku mu, jebe, udri, udri. Pizdali ti mater. A ti? Ja sam Ti Anđeo, je. E, bravo, evo ti. Që po mirë po ta bën. Pizdali ti mater. Tri heri thash. Puštaj pizdali ti mater, nemoj ti meni her, her. Boga mi tri heri thash mos e prej moj. Udari lopovu i reci zašto kradeš šumu. Udari pizda mu Do të mater. me troshë klofe me thonë pse pe prin malin. Vallahi hile mos e thash. Udari pizdali ti mater, udari mu! Kako je da kažem? Zašto sećeš drva, zašto kradeš šumu lopove? Ma pre se malo Allah hile. Zašto kradeš šumu lopove? Tako, ali malo jače, vidi, vidi mu kostur ti Ilira, stari Ilira. A groni te uta. Ujebe, vidi, vidi, vidi mu kostur bre, šiptarski, kao da je kamen u pizdu mater. Da idemo. Ajde obojca dole i da se prebijete tamo. Ili ne, ne, bolje, bolje, ne, ne, bolje ovdje. Udarim, udarim mu još. A? Baci, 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 ono, baci, baci, baci. Ja, ja, Zašto kradeš šumu? Jače, pizda ti mater, jače! Jače. Jače. Duhet po da te pošt. Zašto kradeš šumu? Udari sada ti. Ti si mene terao da kradem šumu. A, ti si mene otera da kradeš šumu. Jače, pizda mu mater. Pes. Udari mu, pizda mu Sada mater. te Vidi ga. Udari mu, uvi ga. Sel šoma, pa nije A čama da. se, kur më sel shumë. Sel šoma. Tako, uvi ga, uvi pizda mu, tako. Tako, pizda mu mater, ubite se. Dole, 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 dole. Shu. Kujna. Shu. A, pizda. Udari mu, udari, pizda ti mater. Udari mu. Tako. Ubite se, pička mater. Ubite se. Tako, uvi ga, brko. Uvi ga, brko. O, që mal më nuk e veshi. Uvi ga, brko. Që mal. Brko, Mos sjell tako. si në Ajde, vozë. ćelaje. Evo ti. Tako, pizda li vam Daj mi pištolj da ga ubijem majku. Kujna, kujna, kujna. A, pizda vam mater budale. Kući, ajde kući, kući, pizda li ti mater. Ne, sve thash. Kući, kući. A, pizda li ti mater. Jo, se mal. Shumë kanë sjell bre në një hoxha. Pizda li vam mater. Vi mene montažu, a ja televizor imam od 60. Pizda li vam mater, seron je. Thash bre që mal, mos e merr qof, po ti hajde, hajde e prem. Pa se te katuni. Poshtë. Krytë nalt. Ku që mal. Fort kanë sjell ta pizda. Për në Kosova Republikë. No.